Aleonca ka qene që drushme dhe pa nismë, do të jemi befasia e mirë në këto zjedhje. Një deputet, dekutet, kështë të diqka, e këni kësë një metinë? Po, beson që po. Zotë Lejka së fundi, okeja ka bërë koalicionin e parë para zgjëdhorë, duke duke e bashkuar nismën socialdemokratet e zotrit Lima i pse, ndo dhe kjo koalicion? Dikush mund banë pytja a thua ju frigua pragut aleonca mund të them që jo. E mund të them që ata që shçettohen gabim shçettohen. Alianca është të qëndrushme? Alianca ka qenë të qëndrueshme edhe pa nismën? Edhe pa koalicione të tjera që i kemi edhe me intelektual. Dhe do të jetë të qëndrushme si çdo herë. Ndoshta nuk kemi mujt me mbyrri për cindin atë që kemi dëshiruar në asni zgjedhje, sepse nga ndonjëherë edhe e drejta. Tek qytetarët ndoshta ndëshkohet. Jemi kon drejt, nuk kemi bon vendime populiste krahasuar me këtë çeveri, por kemi bon vendime si çeveri Haradinaj për të mirën e vendit. Ku po është ushtria, trepça, pamvarësia energjetike e shumë e shumë gjëra tjera që e kanë forcuar shtetin, por jo vendime ad hoc dhe alianca kur s'ka mendu që a do të kaloj pragun ajo, ja, se këmë pas, por jemi hapur për vlerat shëqëris, për ata që mendojnë që me luftu këtë keqët të qeverisjes dhe jemi të hapur edhe për parti tjera, qofshin PDK, LDK, dëke, lë organizata tjera që ja dojnë të mirën këti vendi dhe së bashku mund t'ja dalim dhe jëtë vetëmuar. Për këtë e kemi bërë. Cilat janë pritjet e juja për këtë koalicion nëse zgjidhët bëhen edhe ashtë të dije që jam, janë ofërdëm edhe zgjidhët e regullan nëse nuk do të këtë parakoshme. Unë mendoj që nduk u bazuar në punën që e kemi bërë, në opozitarizmin institucional në kuven, si deputet, por edhe me trueza, edhe me informim qytetarve, edhe në bazë të elektoratit dhe qytetarve, edhe me biznese, në ekonomi, në gjithë sferat që në arëthojnë, mendoj që do të jemi befasus për të mirë. Nuk mund të them që me përçindje, por mendoj që aloanca, bashkë dhe të tjeret, do të jemi befasia e mirë në këto zedhje. Ashtë folër shumë edhe nga disa përfacus të i koalicioni që synojnë dikun të arinë edhe ndërshat të numri 20 deputet, kështë të diqka, e këni tila? Po, beson që po, e kom thonë edhe më në personalisht, për. por tani mos të më kap një për fjale, sepse më varët prej qytetarve, por unë mendoj, nëse gjykojmë realisht, nëse gjykojmë në punën tonë që e kemi e bon si opozit, dhe nëse e gjykojmë qytetarët mos punën e qeveris, atërë që atë jemi.